Nëse po kërkoni një vend ku të kaloni një paradite relaksuese apo një pasdite të këndshme, ne kemi zgjidhjen për ju. Ice Club, ambientet elegante të të cilit do t'ju bëjnë të dashuroheni me të. Ice Club, friskia e këtij emri do t'ju shoqërojë në çdo moment që do të jeni tek ne. Adresa, ngjitur me Universitetin Aleksandër Xhuvani. Ice Club.